חכי. נתמר ללסי אבארי. באמת מנושי. שבור בלי פתו. Edicioni personalit i procesit dhe këto shkallë keni bërë Elkas për Alesion në këtë edicion të jashtë zakonshëm dhe si është kjo edicion, si do këtë edicion, qa do këtë kjo edicion? Edicioni surprizave, edicioni gjërave të reja, se ne vim me studio të re edhe me shumë të reja. Desu për Alesion për dhe nga skenar. Tëftuar special, sot, a i dhe vetëm a i, për parim Kabo! Do t'i se kuptim në këtë firin pa profesorin e matë, profesor njëse vjen. Rato. Njëse erdhës. Rato, profesor. Profesor, ta marim një opinion direkt, apo të presim qunat, presim qunat, presim qunat. Presim qunat, qunat tang, zim sinemati! Redi, jupi! Rato. Lorenz Jemini! Lorenz Jemini! Ku është Lorenz Jemini? Ja, ja, kjo është shyre, kjo është shyre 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 shyre. Rato, kemi? Elvi Shara! Elvi Shara! Dhe Blerti Ajdari! Blerti Ajdari! Blerti se njerë Rato. Direkt nga Shizon Top, ajo që mori kurore, Reze Salmonaj! Salmonaj, nuk e di si a të ndjemë në sërë. Reze një se vjerë ato. La Reze ka sjerë një mikeshën e saj speciale për eventin special. Pa tjetër, kemi në vina shtyllan! E, keni gjua për TikTok-u një? Kush Kosta? Kosta! Kosta! Hajde si tu, hajde si tu, hajde si tu. Hajde tu, Kosta, të lutën. Kujdes, petu në mes të skenës, bajt dorën ke... Nuk më punoj TikTok-u, dhe jela në furgonë. Bajt dorën ke mikrofoni nga mbrapa. Kërce i jërë, kërce si jërë, dojt një. Kërce! Qo, një, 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 E dhe jërë? Po si jo e që në skenë. Më të karite, më të karite Kosta. Ja doli në bandë dhe Kosta. Jemi dashunisht në edicionin e 15 në proces, kështë në apret një edicionit gjatë, me dimër të lezecëm, po me emocione pa fund. Direkt do doja të merja nga profesor Papi një opinion, ti profesor në vjen gjithmonë në ditë e parë atë edicionit. 15 vjetë me shpi 3. Êshtë një historie bukur mediatike, e cila nuk i takon vetëm organizatorve, por tashi i takon gjithë publiku dhe përmes demonstrimit dhe mundësis që tashi kosh online YouTube, kjo është tashi një pasuri kombëtare, është një pjesë e kulturës shqiptare, kur e mendoj para 15 vjetësh, ishim më të rinj, sigurisht, por tashi jemi dhe më të pjekur. Historia e sportit, si që kam thënë dhe në i rast tjetër, është nga historitë më të bukura, më demokratike, sepse përfshin gjithë shka, si dhe mos historia e futbolit. Kështu që mirë apo keqë, ne kemi dhe një kontribut për të dokumentuar këtë histori. Jemi dhe paka shumë njëti ekip, profesor? Je keni mbetur njëti ekip dhe kjo është merita që këj format... Kemi mbetur, kemi, se e pjesë ekipit. Këj format nuk e humbi identitetin, e kjo është një gjithë shumë e rëndësishme. Mund të ke ndryshu dekori, për shumë këj dekori shumë i bukur, që keni kryuar, por... Në fakt, do të falenderuar në këtë rast edhe skenografion, Redi Premi. E di për të që ka borë të të tenit, për të nësjev në të studio realist moderne, futuristike, që? Shme të bukur me në. Super.